Kemi mbritur në hapësirën e intervistës mbrëmjen e sotme. Sigurisht që do të kemi një tjetër kandidat që është në fushatë elektorale për 25 prillin, por këtë herë kandidatin për deputet Partisë Demokratike, zotin Flamur Noka. Zotin Noka, mirëmbrëma, mirë se erdhët në radar. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. E nisim me atë që mund të themi është çështja më e rëndësishme e ditës sot për sa i përket mënyrës se si po bëhet fushata elektorale, qoftë për rastin e Alit Valterit, i cili është në të njëjtën zonë ku ju e keni përsipër, po themi, si kandidati Partisë Demokratike, apo edhe për faktin që partitë kryesore, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, kanë filluar tu tërheqin vëmendjen kandidatëve të tyre që të mos fillojnë të hyjnë në zonat e njëri-tjetrit, të marrin votat e njëri-tjetrit, po të luftojnë për votat e partisë. Jemi në këtë tension edhe në kampin tuaj? Jo, nuk, në kampin opozitar nuk ekziston asnjë lloj tension. Po si ka mundësi që Basha sot ju ka bërë thirrje të tijve nëpërmjet kryesisë partisë që të votojnë dhe të luftojnë për numrin 9? Sot nuk është bërë thirrje askujt. Unë jam një nga anëtarët e kryesisë, jam ndër më të vjetrit në atë kryesi. Ka një vendim që të gjithë së bashku të funksionojmë si ekip. Dhe kjo është zgjidhja që kemi vendosur. Të gjithë ne që jemi drejtuesit politik, së bashku me kandidatët e tjerë, një ekip. Pse fitoria vjen kur funksionon mirë dhe kur je në ekip. Kështu që është një strategji e jona për të maksimalizuar energjitë tona, për të maksimalizuar kontributin e çdo individi, çdo kandidati dhe për të maksimalizuar produktin përfundimtar që është vota. Keni frikë që është një strategji në rrezik në thonjza, duke marrë parasysh mënyrën se si janë ndërtuar këto zgjedhje. Në një farë mënyrë kushdo nga kandidatët që shkon tek elektorati, sigurisht do të kërkojë votën për partinë, por nuk mund të mos kërkojë edhe votën për emrin e vet, edhe numrin e vet sa kohë është në listë dhe do të marrë edhe ai vota. Si. Dhe në fund të ditës besoj, mbas zgjedhjeve, secila parti do t'i thresë gjithë kandidatët dhe do t'i ballafaqojë ata me peshën politike që kanë pasur në elektorat. Se çfarë ndodh në kampin matan, atë nuk e dim dhe asnjë na intereson. Nuk ndodh në kampin tuaj kjo? Jo, kjo gjë nuk ndodh në kampin. Si ka mundsi? Sepse ju po shikoni, ja përmendët Kamzën. Keni parë postera të dikujt prej nesh në Kamz? Keni se bën thot ka i shpreh populli lesh arapi ata të PS-s. Ky nuk është faji askujt, është çështje e tyre. Ne jemi së bashku, të gjithë kudo. Funksionojmë si një ekip, si një tërë drejt finales që është rrëzimi i kësaj qeverie dhe ardhja në pushtet e Partisë Demokratike dhe Aleatëve. Pra, kemi një synim, ndryshimin, dhe për ndryshimin jemi sot më të bashkuar së gurë të gjithë. Okej. Ju për shembull vet, kur shkoni në zonat që ju mbuloni, kam parasysh është Kamza, është Dvora, Zalheri. Dhe Zalheri. Kur flisni me elektoratin, ju kërkoni vetëm votën për Partinë Demokratike? Më ka dëgjuar, as do më dëgjoj kush të bëj thirrje tjetër përveç se pjesëmarrje në votime, votoni numrin 9, sepse duke votuar numrin 9, keni votuar ndryshimin, duke votuar ndryshimin, keni votuar për të ardhmen tuaj, për të ardhmen e familjeve tuaja, për të ardhmen e Shqipërisë dhe për Shqipërinë në Europë. Ju jeni 14 në listën e Tiranës, të mos gabo? Po. Është një zonë, domethënë, deri diku në fashën e rrezikut. Është një zonë jo 100% e sigurt. Pse po ja them unë? Partia Demokratike ka një qëllim dhe objektiv. Që është? Dhe kjo është e bazuar në të gjithë opinionet e marra nga qytetarët. 20 mandate në Tiranë. Kjo është e padiskutueshme. Po e krahasojmë me mandatet që keni marrë në zgjedhjet e fundit. Mos bëni krahasim me zgjedhjet e fundit. Njerëzit nisën zakonisht për krahasime nga gjërat e sigurta, jo nga pretendimet. Sot jemi në një situatë krejt tjetër. Sot ju e dini shumë mirë dhe çdo qytetar i këtij vendi që ndryshimi është zgjidhja vetme për këtë vend. Sot tek çdo qytetar ka shpresë dhe besim për ndryshimin. Të gjithë e dinë që me votën e tyre do sjellin ndryshimin dhe do rikthejnë besimin që ky vend do të bëhet. Dhe ky ndryshim dhe ky besim është tek numri 9, tek Partia Demokratike dhe tek lideri i saj, Muzin Bashk. Ju besoni përveç këtyre që do të merrni edhe vota për emrin tuaj, vota personale për Flamur Nokën në zonat që ju po punoni. Të jeni të sigurt, ju a thash dhe po ja u përsëris. Asnjë nga kandidatët e Partisë Demokratike, nga cepi në cep, nuk ka asnjë qëllim tjetër vetëm
kontributin e ti maksimal për ndryshimin dhe për numinant që është Partia Demokratike. Të kuptova. Ju thoni që do t'jetë një betejë në një farë mënyre ku ju keni garanci që do të fitoni, keni pretendimin për 20 mandate në Tiranë, por nga ana tjetër, nëse flasim për zonat që ju keni në mbikëqyrje, zoti Noka, ato janë të pushtetit elektoral, të pushtetit lokal janë të Partisë Socialiste. Nëse flasim për Kamzën që ka qenë historikisht një zonë blu, nuk e di si është sot, kur në një farë mënyre lokalisht aty qeveris një njerëz i rëndësishëm i Partisë Socialiste, zoti Rakip Suli, që është një njerëz, po themi që ka kredibilitet etj etj. Po kështu Vora nga ana tjetër. Elisa Spiropali është një emër i rëndësishëm i Partisë Socialiste që kam përshtypjen është në të njëjtën zonë me ju. Duket se do të jetë një betejë e vështirë. Flasim gjithmonë për zonën tuaj elektorale. Un kam tre kandidat për balë. Elisën, Fidel Yullin dhe Gjemal Qekalin. Në zonën ku jam unë. Tjeni të sigurët vetëm për i gjë. Ato që i quan ti pushtet lokal, ato janë të gjitha komitetet ekzekutive të emruara në 2019. Komitetet ekzekutive të partisë dikushme. Ju mendoni se... Nuk është më Kamza kur ka qenë Gjelal Mziu kryetar bashkia? Në situata ka ndryshuar. Ju a them unë politikisht po. Ju a them unë ndryshimin. Sot vot sot qeveris 6% shi. Se 6% ka marr pjesë, pavarësisht se u munduan ti manipulojnë, ti falsifikojnë dhe të nxjerrin 11%. Është 6% shi. Ju mendoni se demokratët, Partinë Demokratike e shqetëson 6% shi apo ju mendoni se në gjithë Shqipërinë e shqetëson 15% shi? Si rezultati shpallur zyrtar, aq është përqindja e lindjes. Do t'ju testi, më fal. Testi më i rëndësishëm në këto vite që ka ndodhur në këtë vend është 2019. 15% në letra e shqiptarëve demonstruan që janë mbështetës të lindjes, pavarësisht se në këtë 5% ka përqindje që votuan kundër, ose pse nuk. Pa kjo është sot kudo që të shkelish, kudo që shkeli unë në Kamës, në Vorë, në Zallherë, në Tiranë, kolegët e mi, në gjithë Shqipërinë, zoti Basha lëviz gjithë Shqipërinë ju e shikoni. Ka ndihet dhe ka një frym ndryshimi, ka një erë ndryshimi. Shqiptarët janë të qartë, nuk do të votojnë as për Ramën, as për Bashën. Do të votojnë për veten e tyre, për familjet e tyre, për të ardhmen e vendit të tyre dhe të fëmijëve të tyre. Kudo që shkelim, shqiptarët janë të ndërgjegjësuar, do të them, shqiptarët janë të ndërgjegjësuar se me votën e tyre dhe vetëm me votën e tyre mund të sjellin ndryshimin në këtë vend. Pse? Pse të merre, ti thua të merrem kundërshtarët? Po merrem me kundërshtarët. Jo, analizo kundërshtarët. Jo, analizoj të gjithë. Merru me kundërshtarët. Po merrem me krye kundërshtarin. Çfarë do t'ju ofroj Edi Rama shqiptarëve në këtë fushat? Çfarë bëri në 8 vite? Ju premtoj 300.000 vende pune, realizoj gjë? Jo. Ju premtoj u 24 orë, të njëti premtim për jo përsërit sot. Ju premtoj shëndetësi falas, asnjë shqiptar nuk ka pa shëndetësi falas. Ju premtoj, e ju premtoj, e ju premtoj bujësie, e ju premtoj arsim, shkatëroj arsim, pra më thoni çfarë ka bërë që shqiptarë duhet ta besojnë. Nga ana tjetër, sepse Edi Rama ju premtoj. I marrin dhe... pak më lokalisht situatë. Jo, unë nuk jam lokalist kam. Sepse nuk jemi zgjedhje lokale, ne jemi zgjedhje politike. Po, dhe në zgjedhje politike, në zgjedhje politike s'ka peshë elektorale lokale, ka peshë politike të përgjithshme. Ku jemi? Pra, premtoj dhe thjesht gënjeu dhe mashtroj. Kë ke përballë? Ke një forcë politike që mbaj fjalën, ke një lider opozitar si Lulzim Basha, i cili ka firmën dhe kontributin e tij ke hapja ke antarësimi NATO dhe liberalizimi vizave, ndërsa ke kundërshtarin që thash që ka zero arritje, ka vetëm mashtrim, mashtrim dhe gënjeshtra, dhe nuk ka asnjë arritje. Asnjë? Jo, asnjë. Nëse më thoni ju një, jo, unë atëherë do të rriqem. Unë do isha shumë kurioze të tij. Kushdo që të vit më thot. Nëse do t'i analizonim gjërat si duhet, cilat ishin gjërat e mira dhe gjërat po, do t'i them unë një gjë. Pozitive dhe negative. Gjërat e mia me të tjerat janë shumë të thjeshta për tu ndarë. Premtimi në politik është programi që parashtron dhe çfarë arrin, çfarë ke arritur, pastaj kush shkon ballavaqohesh me elektoratin. Premtoi 300.000 vende pune. A ka pa kush ata? Po. Ja 500.000 shqiptar u punsuan, po u punsuan i surgjinosin në Europë, jo në Shqipëri. Premtoi për 300 ditë policinë, e mbani mend? Rendin, sigurinë, çfarë ndodhi? Kanabis, Shqipëria
vend kryqëzim i trafikut dhe pika një e trafikut drogave të forta, Shqipëria aerodrom për trafikun e drogës, çfarë premtoi? Premtoi bujqësi, subvencione, premtoi bujqësi moderne, ke pa gjikundi? Zero. Premtoi shëndetësi falas, ekziston gjikundi sot shëndetësia falas? Jo. Premtoi reformën e arsimit, çfarë ka bërë na ka bë bisht të reformës së arsimit të Beogradit. Premtoi uj 24 orë, ka pi dikush uj 24 orë sot në Qesma, ka dikush uj, un vi nga Zallherja, di çfarë po ndodh Zallherja apo jo? Në Zallherë 8 muaj pa uj. 8 muaj të verës as një pik uj, gjithë Zallherri Bovilla furnizon Tiranën, 8 muaj as një pik, tani ka ardhë fushata, thanë në elshoj nga një orë. Po kjo është pra, çfarë ka realizuar? Atëherë, këtu e mballafaqimet. Mirë. Ku është nga tjetër, ke Zotin Basha, që ju thash, Zoti Basha ka, Zoti Rama është izoluar, sot në aspektin ndërkombëtar, Zoti Basha është njëri që ka akses dhe ka miq në Europë. Izoluar ndërkombëtar. Izoluar totalisht. Në kuptim. Në të gjitha kuptimet, keni parë gjikundi ju? Zoti Rama ka një vit që ishte në Paris për. Jo, ishte në vendet arabe për të për të marrë investime. Ishte në Paris me ishte në vendet arabe për të marrë investime nga vendet arabe. Veçanërisht, ai ishte në Paris. Po më thoni një investim tuaj, se di çfarë është mbështetja ndërkombëtare. Kjo është histori tjetër, domethënë. Kjo është mbështetja ndërkombëtare, është akses. Jo, dua të më shpjegosh si është i bllokuar ndërkombëtarisht. Domethënë, a qëndron realisht si konstatim apo është thjesht qëndron realisht po vazhdoi. Fushatë elektorale. Okej, vazhdoi, patjetër do vazhdoi. Do t'ju afalin demokratët në fushat elektorale në këto zgjedhje 25 prill faktin që ju e lat po themi pushtetin lokal në duart e kundërshtarëve politik? Kjo është një çështje që është diskutuar që në fillim mes nesh dhe demokratëve. E di, po a do të si e ndjeni sot kur përballeni me ta për të marrë votën? Sot e kanë marruar atë pjesë? Ja, po jo them unë. Ju kanë justifikuar? Sot por një gjë do të jeni sigurt, kur kemi marrë atë vendim ne jemi konsultuar. Me kë? Me bazën? Me elektoratën? Me bazën e në konsultojmë me hënën, me bazën konsultojmë. Jo, ju mund të konsultojni me mbështetësit, me ndërkombëtarët, me që keni akses. Me bazën, dhe po ju them, kjo është histori e diskutuar dhe e stër diskutuar me bazën, është vendimi i marrë në bashkëpunim me bazën. Për çështjen e pushtetit lokal. Dhe kjo ka bërë një gjë që sot shqiptarët parë se si qeveris rilindja edhe në pushtetin qendror, edhe në pushtetin lokal. Është gjithandej dështim. Është dështim dhe vetëm dështim. Prandaj është kjo frym. Ju e shifni, është shumë e thjeshtë diferenca në fushatat. Një fushat e vakët si vaki e Ilindjes, një fushat që ka shpresë, që ka optimizëm, një fushat që ka energji, një fushat që frymëzon, një fushat që e ngjall besimin për ndryshim. Një fushat që nuk respekton rregullat e pandemisë, doni thoni. Keni dëgjuar ndonjëherë thirrje nga ndonjë drejtues i opozitës apo edhe nga lideri i opozitës për të mos respektuar distancat? Ne gjithkund kur shohim bëjmë thirrje për të respektuar distancat. Jo. Por çfarë ndodh? Jo, ja që juve komunikoni me elektoratin, mirë është i mbroni edhe pala kundërshtare. Pa diskutim. Edhe kryeministri Rama në një farë mënyrë ju ka atakuar dhe ka nxjerr këtë si tometën tuaj gjatë ditëve të fundit fushatës, duke thënë ne i bëjmë fushatat model, ne ruajmë distancën, se jemi në pandemi, ruajmë elektoratin dhe mbështetësit tan. Nga ana tjetër thot, Zoti Basha hipën vet në distancë duke qëndruar në krye të makinës dhe nuk do t'ia di për njerëzit poshtë të cilët në një farë mënyrë janë shumë të rrezikuar në këto kohë. Tani e gjitha ajo që shikoni e di çfarë është apo jo? E gjitha ajo që shikoni është një energji e qytetarëve të vendi që apo doni ju, domethënë ta përcillni si do të jo, ashtu është, ju e shikoni, është një energji e akumuluar që po shlirohet me shpresë ja, dhe besim. Ja, vlet sakrifica për këtë energji të rrezikohen jetët e njerëzve? Tani po ju a them, nuk ka asnjë moment që lideri opozitës apo edhe ne të tjerët nuk kemi bërë thirrje për distancimin social. Por energjia, shpresa dhe besimi që është ngjallur i bën që të vëshojnë shesheve dhe kudo që shkel lideri i opozitës. Po përgjegjësia për këto grumbullime, besoj, është e juaja. Është përgjegjësia, është çështje tjetër. Unë po ju tregoj çfarë është aspekti politik. Për aspektin e pandemisë ka një përgjegjës Shqipëria. Po përgjegjës për grumbullimet ka një përgjegjës.
për pandemin, për pandemin ka një dhe vetëm një përgjegjës. E soli kryeministri virus. Është Edi Rama dhe Rilindja. E soli kryeministri virus. Për keq menaxhimin dhe për situatën ku jemi sot, po them. Të kuptoj. Për keq menaxhimin dhe për... Dhe ai mendon se me i grumbull vaksina tash do t'ja dalë, nuk ja del dot me i grumbull vaksina. Nuk mund të mashtroj, sepse edhe kjo fushata e vaksinave është fushata elektorale. Si i grumbull vaksina është ka premtuar që brenda gjysmës së vitit do të ketë vaksinuar gjysmë milioni shqiptarësh. Pa të premtuar edhe ujin për 24 orë, pa të premtuar edhe 300 mijë vendet e punës. Është po kjo kryeministri që pa të premtuar edhe shëndetësin falas, por dolën gënjeshtra. Atëherë më thoni ju, për çfarë duhet kush mund ta besojë që kjo tani jemi në nivele, domethënë jo shumë të këqija të vaksinimit. Cilat janë? Aktualisht, nivele, me dozat që po vijnë. Nivele shumë të mira të mashtrimit, të vaksinimit jo. Çfarë ju duket mashtrim ju tek fushata vaksinimit? Kjo që sapo thatë ju, ju që ka thënë. Jo pra, secila ju duket mashtrim. Ka thënë do të vaksinohet gjysma e popullsisë deri në fund vitit, a thatë. Jo gjysma e popullsisë, gjysmë milioni. Po gjysmë milioni. Nuk është gjysma e popullsisë. Nuk e besoni ju këtë gjë? Nuk ju duket optimiste tani jo si neve. Nuk është domethënë për tu vlerësuar fakti që kanë mbritur, po themi disa doza të rëndësishme vaksinash të konsiderueshme në këtë situatë të vështirë? Jonida, ku është çështja? Vaksinimi është detyrë. Nuk e asnjë lider në Europë që dalit marrë 10 vaksina apo 20 vaksina për të bërë show politik në fushatë. Jam dakord. Po pra prit, të lutem. Vaksinimi është detyrë. Kur detyrën ju a shet shqiptarve si favor, ju është e ka përcen limitit e të bërit politik dhe pastaj kjo duhet trajtuar ndryshe. Pse? Detyrën nuk mund t'ja u shesësh si favor. Këtë po bën Edi Rama dhe Rilindja. Detyrën që ka, që po bën gjithë çdo qeveri në gjithë Europën për të vaksinuar, përpijet t'ja u shesë si favor dhe pastaj përpijet t'ja u shesë t'ja u bëjë si kërcënim, që në rast se ju nuk më votoni mua, do ndërpritet. Mbetemi pak këtu? Kjo është. Do të thënë këtë në një farë mënyrë pa dashur ta nxjerrim nga konteksti, diku e ka artikuluar kryeministri Rama gjatë këtyre ditëve të fushatës elektorale dhe në mos gaboj ju ka thënë elektoratit që kujtoni ju se do të keni vaksina dhe proces rindërtimi nëse ne nuk do të jemi nesër në pushtet. Dhe mua më vjen t'ju pyes, juve dhe Partinë Demokratike, si do t'i menaxhoni ju nëse do të vini në pushtet mbas 25 prillit, këto dy procese shumë delikate dhe shumë të rëndësishme. Ti... Nëse realisht, Rama kur t'i ikë, do të marrë me vete kontaktet, nuk e di financimet që mund t'i ketë siguruar personalisht me kredibilitetin e ti si kryeministër në qoftë edhe në vendet arabe. Më falë, unë kam respekt për ju. Ju jeni gazetarë profesioniste dhe nuk jeni Elisa. Që të besoni që Skënderbeu i saj është ai vetëm që shpëton Shqipërinë. Po ku e pe ngjashmërinë? Po jo, prej po i them, ju jeni ndryshe. Ndaj, pse e patë domosdoshmërinë të më ndaje nga Elisa tani? Ta them unë, sepse ju jeni një profesioniste dhe nuk doja ta dëgjoja këtë nga ju. Këtë shprehje që Skënderbeu është i vetëm që mund të sjellë vaksina në Shqipëri dhe të tjerët nuk e sjellin. Unë po ju pyes. Dakor. Ai kryeministri ka thënë këtë gjë. Juve si do ta menaxhoni më mbrapa? Tani detyra e çdo qeverie. Që t'jemi të qartë, domethënë detyra e çdo qeverie është të qeverisë të menaxhojë, të administrojë gjithçka në pushtet. Keni frikë se Rama nuk do t'u alëri në dispozicion punët që ka bërë deri tani? Po, ja sqaroj. Po. Se si menaxhohet pandemia, Partia Demokratike e ka bërë të qartë muaj e muaj të tërë me atë planin 5 pikësh, të cilin Rama nuk e zbatoi dhe jemi sot ku jemi. Vaksinat. Në rast se prit, në rast se ai plani 5 pikësh do ishte zbatuar, plani i opozitës, sot do ishim në një situatë krejt tjetër dhe këtërsisht menaxhueshme më lehtë për vaksinimin. Ai plani 5 pikësh kishit ndonjë qasje të ndryshe për vaksinat? Qasje të ndryshme për menaxhimin. Vaksina është pika e fundit e menaxhimit të një pandemie. Okay, vaksinimi. Mos sqaro për vaksinat. Prandaj po ju them, dhe ku është çështja? Se si mund të menaxhohet një proces vaksinimi është gjëja më e thjeshtë dhe që mund ta ketë, që mund ta bëjë një qeveri. Unë ashtu do gjesh vaksinat, pastaj po i mendoni se në vend... ju mendoni se vaksinat i ka në valixhe kryeministri? Jo. Po sot dë, po a jeni të informuar që Beogradi ka bërë thirrje që të shkojnë të vaksinohen gjithë të rajoni sepse s'ka dojnë vaksinat fund prit. Me pagesë, po. S'ka dojnë. Pra, tash kjo tash çështja e menaxhimit të vaksinave. Do të thonë ju mendoni që edhe nëse Rama nuk do të bashkëpunojë me ju për t'u alën procesin deri në pikën që kanë bërë. Ne nuk mendojmë. Pas 25 prillit ju e keni të sigurt që do ta vazhdoni mirë. Ne nuk mendojmë. Kaç garanci? Ne jemi të sigurt që çdo gjë pas 25 prillit do të menaxhohet disa herë më mirë se sa çfarë është ka ndodhur deri më sot. Pse? Sepse ne
kemi vullnetin politik për të qeverisur dhe kemi me fakte dhe prova kemi treguar se qeverisim shumë herë më mirë se këta. Unë ju a thash, lideri jon ka treguar që ka kontribut madhor, ka firmën e tij. Lideri juaj do të provohet për herë të parë si kryeministri këto zgjedhje. Tek liberalizimi i vizave. Lideri jon ka firmën e tij dhe kontribut tek antarësimi NATO. A mund të më thoni ku e ka kontributin kryeministri sotëm? Përveç se tek PPP-t. Nuk më takon mua fare të bëj. Përveç se PPP-t. Atëherë kjo pra. Domethënë kundërshtari, nëse do të ishim një debat, domethënë mund t'ia bëni këtë pyetje. Kam edhe një pyetje të fundit. Në fakt do të kisha edhe shumë pyetje të tjera, por besoj që me këtë pyetje ne mund ta menaxhojmë mirë kohën që kemi në dispozicion. Korab Lita është një emër që kur Partia Demokratike dogjë mandatet, ai qëndroi në parlament. Dhe në atë kohë Partia Demokratike kishte një qëndrim të ashpër për ata që nuk respektuar vendimin e partisë së madhe, domethënë po u bashkuan në një farë mënyrë me majorancën, ju i quajtë tradhtar, në mos gaboj, domethënë përdoret fjalë do edhe konotacione shumë të rënda për ta. Sot ai është në listën e Partisë Demokratike për deputet dhe në mos gaboj është bën fushat me ju në Kamës dhe në atë zonën që përmendëm pak përpara. Si ndiheni ju për këtë gjë? Korab Lita është një nga deputetet që e pa nga afër rilindjen dhe çfarë është ajo. Korab Lita është një nga ata deputet u pendua, që është i penduar, fal, të drejtën reflektimit e ka gjithkush. Dhe është një nga ata deputet që sot ka vendosur të jetë përballë rilindjes. Ndryshe nga ata të tjerët, dhe është kthyer në vendin e tij, në origjinën e tij, është kthyer në familjen e tij. Ndryshe nga të tjerët, të cilët vendosën t'i bëhen patëric Edi Ramës dhe Ilindjes. Mund për shembull Korab Lita të ishte kthyer në Partinë Demokratike dhe të mos ishte në listat e kandidatëve kur të tjerë që nuk e kishin bërë atë veprim që kishte bërë zoti Lita mund të meritonin pak më shumë dhe ka shumë pak kënaqur nga listat. Tani ju, besoj ju e dini. Ju nuk duhet një sugjerim nuk duhet të merrni përsipër rolin e kryesisë partisë për të diskutuar se kush duhet të jetë kush duhet të jetë. Po ju pyes, a ishte vendimi më i mirë për kundrejt të tjerëve? Po, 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 pra, Korab Lita e njohu nga afër kush është Ilindja dhe vendosi t'i vihet përballë të kthehet në origjinën e tij dhe në familjen e tij politike. Ndryshe nga të tjerë që vendosën t'i bëhen patëric Edi Ramës. Ajo është e panatyshme. Kush janë ata? Ti bëhesh të gjithë deputetët e tjerë. Po mi për më përmend disa emra që kuptojmë diferencën midis Korab Litës dhe kujt. Deputetët e tjerë vendosën ti bëhen, ndërsa Korabi e njohu, e pa dhe vendosi të kthehet në pozicionin e tij të natyrshëm, në familjen e tij politike të natyrshme dhe të përballet me Edi Ramën. E ofruat ja ka bër, ju, apo ja ka bër, vetë? Ja ka bër të di, me dije publikisht në sallën e parlamentit të gjithë. E ofruat ju, Korab Litën të... Unë për ju them u ofrua vetë. U ofrua vetë. U kryë vetë në familjen e ti politike ku i takonte. Patët një hezitim për ta pranuar, apo për ta vendosur më pas në listat tani, e... Jonida, a pit kafe, a pit raki, këto janë çështje që nuk kanë lidhje me opinionin publik dhe me kafën dhe për rakin, po them sa të thjeshtë e kishit. Them duke e thënë. Që ta rivendosni në lista pas gjithë gjërave që kishit thënë. Ne kemi ne ndryshim pak. Ç'është gjë me kafën dhe rakin? Po pra kjo që po thon ju, për kafe rakia. Jo, kjo është kafja dhe rakia. Un po ju them. Po ju pyes a kishit të thjeshtë apo të vështirë? Un po ju them. Korab Lita u kthye në origjinën e tij, u kthye në familjen e tij politike dhe reflektoi në mënyrë dijetoze, sepse i njohu mirë dhe nga afër kush është rilindja, gjëmat dhe bëmat e saj. Dhe të kthesh në familjen tënde politike nuk është asgjë e panatyshme. E panatyshme është të bëhesh patëric e Edi Ramës dhe e rilindjes. Kaq. Okej. Okay. Të urë shumë sukses. Faleminderit. Me siguri do të takohemi edhe herë të tjera gjatë fushatës, sepse ajo do të zgjasë shumë. Mbase mund të kisha mundësi t'ju pyesja edhe për mendimin tuaj për fletën e votimit, por me që ajo akoma nuk është vendosur, do kemi mundësi një herë tjetër të flasim zoti Noka. Faleminderit që ishe me mua në radar.